numrin e deputetëve dhe deputeteve në parlament në 2017 të mos bjerë. Ky është minimal. Kalo tek pjesa më parë se më shkove tek fundi. Objektivat bazë tani do t'i nxjerr qark për qark. Për të pasur qartë pastaj edhe vendosjen në pozicion. Në Shkodër objektivi bazë është 4, objektivi maksimal është 5. Në Kukës objektivi bazë dhe maksimal është 2. Në Lezh objektivi bazë është 3, objektivi maksimal është 4. Në Dibër objektivi bazë dhe maksimal është 3. Në Durrës objektivi bazë është 8, objektivi maksimal është 9. Në Tiranë objektivi bazë është 19, objektivi maksimal është 20. Në Elbasan objektivi bazë është 8, objektivi maksimal është 9. Në Fier objektivi bazë është 10, objektivi maksimal është 11. Në Berat objektivi bazë është 5, objektivi maksimal është 6. Në Korçë objektivi bazë është 6, objektivi maksimal është 7. Në Vlorë objektivi bazë është 8, objektivi maksimal është 9. Dhe duket se u kry. Dhe nëse e shohim për mbledhjen, duke pas parasysh objektivin minimal që nuk e kemi këtu, që është rezultati i zgjedhjes shkuar, ne kemi objektiv bazë që të arrim 78 mandate, dhe objektiv maksimal 88 mandate. Nuk janë si ato numrat e filxhanëve, janë numrat të bazuar në analiza, në potenciale, dhe natyrisht të gjitha këto do të thosha lidhen me projeksione që mbështeten në strategji, në taktika, në njësër komponentësh të tjerë. Tani, për ta mbyllur këtë pjesën time, sepse pastaj do të vazhdojmë me procesin e propozimit, unë do të prek vetëm një element. Kush do jenë të parë në lista? Dhe me shumë kënaqësi po jau jap këtë informacion, duke qenë se tek të parë në lista nuk kemi asnjë debat. Pjesa më e madhe e tyre janë gra dhe vajza, dhe po filloi me radhë me paraqitjen e tyre. Edona Bilali është vendi i parë në listën e Shkodrës. Një personazh shumë i respektueshëm i komunitetit, një vajzë përfshirë prej vitesh në projekte me donatorët, në mbështetje dhe nxitje të krijimit të ndërmarrjeve të vogla dhe të startupeve, pedagoge për vite me radhë në lëndën e ekonomisë dhe aktualisht doktorante në Austri për marrëdhënie ekonomike, ndërkombëtare dhe administrim biznesi. Është një prurje kretere, vjen nga aktivizmi në komunitet, të rinjt dhe të rejat në Shkodër e njohin, por besoj shumë që e njohin dhe të tjerë, si kundër nuk besoj, por është e sakt, është fakt, nuk është opinion, që në përgjithësi gjithë rrjeti i biznesit në Shkodër e njeh pikërisht sepse punon
me ta. Më tutje, pranverë Sulej është vëndi parë në Vlorë. Pranvera është një kandidate e mbështetur me shumë këngulje nga gjithë komuniteti i biznesit Vlorës, dhe arsyeja e konsideratës për këtë këngulje tyre është se Pranvera ka qenë për një periudhë kohe drejtore etatime në Vlorë dhe i drejtore etatimesh që gëzon gjithë atë reputacion dhe për të cilën thuhen fjalët më të mira si një shërbëtore e biznesit meriton vërtet respekt, por në këtë rast, duke qënë se